Partia e re synon të marrë votat e të pavendosur. Nuk e di fare ata. Mi, ata që thonë. Thot ai. Të pavendosur. Që kur thot këtë punë? Elektorati gri. Që kur thot, kështu është delirant politik. Se? Njëri që s'ja ka vrak puca kamën, themin e nga mëzheqeja. Njëri që ka arë pa kontribut, shefi antikorupcionit Berishës, për atër të njofje së bajzës Berishës bete, që u bo ministrë drejtësie pa ditë që është ministria, që nuk punoj për përdem për doli kunda në 2013 se si shte në listë për deputet, po mi pëse dhe? Sepse në fushat nuk ka subjekt politik që përcakton kolorin e ngjyrës flokëve të syve apo të hunës të atyre që të votojnë për ty. Unë fushat jap dorën e haspit, unë. Dhe nuk përcaktoj se ata që janë 1.70 sa unë, që janë rumullak si unë, që vinë nga lushja, po që kanë flokë me thija si unë, duhet votojnë për mu. Ky është një debilik politik për shumë trapat këti vendi që menojnë që janë janë kështu lider global dhe galopant. Pse do t'i ndaloj po të pyes kot tash, po bëj avokatin e djallit. Qofse këta që nuk janë të kundër, për shembull, që janë tek stajmi djat 1912. Ky me gjithë se në 1912 s'ka pas hiç djallë vetë majtë. Ky nocion ka lindë mas kongresit të Luçës. Po. Po këto kanë marrë historinë 3.2, edhe nuk janë më gjatë futura. Dhe gjithsesi. Dhe qofse një socialist, për shemë, që është mërzit me Ramës, i ka prish Ramës shpinës, i ka hejt nëse e qonjit nga punë, a voton për enke ledit. Ky që le thot që li bashit mos ma qujt e vot? E si thudi, e si, po pys, po, nëse ju, se juve e të kupa një pjesë, ke të lëkunmit, ke të pavarmit, ke grija, ke bluja, ke kuqja, ke rozati. Di ku aty? Po ku aty, ku? Po ty s'ka rëndësi, po s'ka rëndësi, për publikun do të thotë ku i përkas shumë. Sipas këtij stili, po se të marrë shembull, do brumbo voto ku të kesh jetë. Vetëm jo për Enverin, na të pra, duhet ta morin telefonin këtë ditë këta? Ti thon zoti kryetari i 1914-12. Unë nuk jam më shumë gris si thotë ti, nuk besoj se mund të votoj. Nuk besoj se zoti Ali Beaj nuk do t'i pranonte edhe votat e socialistëve, por pra, ai shprehu qartë synimin e tij. Pra, synojmë këtë kategori. Për mua është delirantizm, është delirant politik. Sepse zoti Ali Beaj besoi kupton shumë mirë që nuk e di apo kupton apo se kupton. Ka votuesit e tij. Se ju po e thonë kupton shumë mirë, po merrni për si për rolin e psikologut të mjekut. Ose se kanë patur, e kanë patur në studio dhe edhe, po them shpjegimin e tij. Ku e ke vënë atë shpjegimin e tij, pak a shumë. Se në 2017-2021 më kanë patur në grup parlamentar koleks, nuk pat kuptuar asgjë nga reforma zgjedhore. Sa nuk ngjau as i rresh gjikon me Damian Gjiknorin. As i zet. Ai nuk po i bëj avokatin zotit Ali Beaj, thjesht me aq shpjegimin që dha këtu në studio, e përfundojmë. Jo, mora shumë dhe me, se aji është një nga 140 partit që ka ky vend. Përfshi dhe përse në përdo mërën. Synoj të pavendosurit, të marrë elektoratin gri votat e tyre, ata të cilët nuk duan të votojnë as më Sali Berishën, as më Edi Ramën. Kuj dalon ky? Pse ata që për shembull mund prishën e Berishën dy javë të fundit, ose me Ramën 3 ditë para zgjedhjeve? E ka ndaluar të votojnë për shembull në Keledi? Jo, i pranon besoj. Nuk besoj. Po ka qenë duke ju dhe ka qenë ka gjithë filluar. Unë ju bëj thirrje atyre mos harxoj votë kot se ky nuk jam mjaft për ne. Zoti Moriz ju falenderoj shumë. Është deliratizëm politik. Unë dhe çdo subjekt politik kur del fushat e para del me bindje që të fitoj atë objekcion që i ka vënë vetes. 1 2 3 5 7 se këto thon gjithë nga 70 mandate. Dhe nuk ka vota si parja, i thuaj Keledi në tha Morrizi. Se mund nuk ngjon ai, ka shpallar mirë që në shkurë 2019, kur mreti dorë me Gjilulin, që më prej ashtu nga PD. Nuk ka pare të keqe, të zezë të bardhë, as vot të keqe. Kush do që tjetë votën, do të me i thanë të falenderit, sa ko që ke dalë, në ankantë. Kur denë fushat, jenë ankantë. Sa ta blenë suratin ta dhe blerja, sa vota shkojnë për ty në kutit votimit. Po ti dashu si mas gjyre syve, mëse, po tjetë kaj partijë elitare, duhet na e thotë, se cilën shtres i kërkon votat dhe programin e mall ti ta shikojmë për cilës stres do t'i kushtohet. Tani ta nxjerr një herë programin partia ku ju bëni pjesë, pastaj Enkeledi, zoti Ali Beaj që ka mërzitë shumë, mërzitë me Juri Kimi sikur ta vrava. Jo, jo, absolutisht. Ai mashallah si kokë radashit. Thjesht nuk doja ta zgjeronim ta dhënë. Erdhi për gjinave i kush këto modele. Thjesht nuk doja të flisim më për Juri Kimi. Atë që un kërkoj përpos rezistencës nga hallin ku vë. Ta nxjerr një program i Partia Demokratike, pastaj Enkeledi Ali Beaj që ka asnjë javë. Edhe strukturë. Po. Që ne duhet të punojmë seriozisht me një program të koncentruar me 5-6 pika dhe të shkojmë tek qytetari. Ajo aty betejë për plasje, rezistencë, reagim nga halli le të vazhdoj. Po. Por Partia Demokratike paralelisht jetë edhe prezantimi i programit. Nuk është Partia Demokratike, nuk është 30 vetëm. Është 45.000 antarë dhe ka shumë tjerë edhe të zgjedhur këshillkontar, kryesi, koordinator që dalin
dhe t'i thonë shqiptarëve, ne duam votët për këtë program. Ju falenderoj shumë, zoti Murrizi. Edhe unë falenderoj për ftesën.